Do të shkojmë tani në Maqedoninë e Veriut, aty ku ka pasur përsëri probleme ndëretnike. Komitët Maqedonas kanë sulmuar një grup shqiptarësh. Çfarë ka ndodhur realisht dhe cili ka qenë qëndrimi i autoriteteve? Arben Ratko Ceri na bashkangjitet nga Shkupi. Fenomeni i brohoritjeve të grupeve të caktuara të trinjeve Maqedonas kryesisht në Shkup, ku kërkojnë vdekje të shqiptarëve, nuk është i ri. Mirë po, këto ditë e fundit kishim dy raste, pas një kohë goxhat gjatë që nuk u përsëritën këto fenomene, dhe çështja është goxha, është, si do kisha thonë, është politizuar, o sidomos ka shkaktuar një reagim shumë të madh te pjesa shqiptare ose tek të rinjë shqiptar. Kryesisht, këto janë grupe të identifikueshme, janë të organizuara rreth ekipit futbolistik Vardari i Shkupit dhe emrin e kanë Komitet. Shqetësuese është reagimi, mos reagimi i prokurorisë, pra se nuk janë këto raste vetëm të tanishëm, dhe droja e shumë kujt është sepse do të ketë edhe zakonisht ka pas edhe kundër reakcion edhe nga pjesa shqiptare, sepse edhe shqiptarët, sidomos të Shkupit, edhe këta kanë grupin e vetë të simpatizuesve që quhen shfercerat, i bjen në gjuhën slave, kurse shqip i bjen kontrabandistët, dhe ndodh, ka ndodhë shumë shpesh që të takohen dikun në qytetë dhe të ketë incidente ma serioze. Gjithë një interesimi i opinionit, po besoj edhe tek ju, është se a qëndron politika mbrapa tyne. Po, qëndron, zakonisht grupin e komiteve e kontrolon partia VMRO, DPMN e ish kryeministit Gjorgjevski, ose segmentet caktuar, Gruevski, ose segmentet caktuara të kësaj partije, dhe gjdo herë kur dëshirojnë një farforme të tensionojnë mardhënjet ndëretnike, e aktivizojnë këtë grup të simpatizusish, të cilët jenë kryesisht adoleshend dhe të rinjë, për provokuar dhe për të shkaktuar incidente ndoshta edhe më të mëdha dhe më serioze. Tani, mendojmë që ka politik, edhe tani, se pas një kohë goxhat gjatë të një qetësie dhe të një relaksimi të marrëdhënieve ndër etnike në Maqedoni, sidomos në Shkupë, se këtu është ajo betejë kryesisht më e madhe mes dy etnive kryesore, duket që po fillon të rikthehet një farë forme forma e vjetër e ngritjes së tensioneve mes dy etnikumeve kryesore, që karakteristik zakonisht ka grupet e simpatizuesve që janë të përmbledhur rreth ekipit Vardar të Shkupit, si dhe fenomeni tjetër që zakonisht ka ndodhur, i rrahjes së nxënësve të rinjeve nëpër autobuzat e qytetit. Flas rrahjes së nxënësve shqiptar me nxënësve të Maqedonas, mirë po shkollat nuk kanë filluar akoma, dhe kemi pas në momentin, kujtohet para 5-6 vite, nuk kishte ditë që nuk rriheshin nxënësit shqiptar me nxënësit maqedon, ku psonin dy palë, do të thotë varësisht cili grup më i madh, mirë po, ndërsa më shqetësuese është se kur ngritën tensionet në këtë formë, edhe shumë qytetarët pa fajshmë, një farë forme paguin qmimin, sepse vetëm nëse e shojnë që është një shqiptar që kalon në lagjet Maqedone, po edhe kundër të nga njëherë, edhe se shumë arral, atëherë pësojnë më së keqi.